Po, e morme, e morme. Jeni të kënaqur? Ball. Mirë, si gjeni? A kemi drejkur paketën e ndihmës që është dhënë për pensionistët? Nuk e kena hirtë, për erdha me pohë një tu. A ne i kanë dhënë, as ne i kanë dhënë alo. A ju kanë kalua? Nuk e di, pra, nuk e di se erdha, po kalat blek edhe... Por pak, për mendimin tem, shumë pak. Edhe më vjen keq, se unë jetoj 30 vjet në Itali, edhe shumë fukarovek, shumë poshtërsina. Nuk më pëlqen, hiq. Atëherë... Edhe kryeministri u lodh për vitri për pako, nuk doli as për me, vitri, nuk përshneti as popullin. Po, po, mirë se për paketat e gjana që thojnë, për ku është ai, ku është ai, që nga ka ba me i këtë 30 vjetë, edhe kam tokat, kam madhin, kam pronen, që s'kam arrit ala me i gëzu. Dy vjetë që më burë, ashtë dhe. Okay. Dy vjetë jam kënë. Gjithësi, do të vinit atë rëhiqni atë që fajo është akorduar? Po, është po, kalla blak. Nuk e dima shumë kalla dhe këtu s'ka regull, këtu s'ka numera, këtu s'ka gjang, këtu është... E pa, herë ka lek, herë s'ka lek. A, kupta, nuk është... Sa njëzit janë të mirë, po... Ji jeni gazetar që këllqyshem, raporterat më rekullushem, por... Po i shala... I shala një mujë. I shmarë, e morët e tërhoqët pakun e ndime së është nga qeveria? Pa. Jeni të kënaqur? Si mos me kënë të knoqën kur mërë dy herë. Për vit më marë, e të rohë që të pakur në ndimës që është dojnë nga qeveria? Zëtëri gëzuar, vit më marë. Edhe ju isha Allah vit më marë. Morët pakur në ndimës që është akurduar për pensionistët për shtresat të dojnë. Faleminderit shumë për e ti. Shumë faleminderit. Në kanë qitë në dritë. Në kanë qitë ndrit me 80.000 lekë. Hajde, përshë muaj. Kej përru të njëtë, nësë kej bukë me hangër, për 80.000 lekë shimë. Po që kënë me bo një, sot ne për më marëm. Po së marëm, po së vitë një marë ashtë. Së dhoni. Aspek, ja, aspek. Që me bo me 80.000 lekë? Qa? I loqe? Edhe i marëm gjusëm. Si dhuti? Po kur si dalin në ty në milion, nëse kanë më në dalë ne? Që një lekë shi pensionë? Armonë me thonë, me bo kuj këtë pytje. Hajde, dyro ishte.